Gjendja ime është katastrofë. Të kallzu drejt, shumë është e rëndë, mu s'më merr gjumi natën. Problemi, sa është kur kthehesha në shtëpi prej pune, të farë jo të hareshme, jo të mira. Nëna jem gjithmonë që e kemi sy në lot, prej saj të folë. Unë prapë nuk folsha. Apo mendoni që ka pas ndonjë problem shëndetit mendor? Valla e mas shumë të dyshoj të traumat që kanë kapë. Ajo pse kom vendos me ardhë te ju, padrejtësia ndaj drejtësisë që mu ka bo. Me ju tregu. I penalizum 2 vjetë. Gjendja ime është katastrofë. Të kallzu drejt, shumë është e rëndë, mu s'më merr gjumi natën, se mendoj, që më bu me këta fëmijë, ku po jesin, bën me lona që ta dy fëmijë më shku te një psikiatër në qyrë ku jena. Mes katër muresh, të dielën nga ora 20.